Arritja konsensusit në miratimin e reformës në drejtësi ishte hapi parë dhe i rëndësishëm, por kjo reform nuk mund të jetë plot para realizimin e saj, kështu deklaroi ambasadori i Austrisë në vendin tonë Johann Sattler, i cili kërkoi edhe impenjimin e reformës së kodit zgjedhor sipas kërkesave të Bashkimit Evropian. Ambasadori u shpreh optimist se në muajin dhjetor do të çelen negociatat për vendin tonë. Gutes Stück näher gekommen der Vergabe des Kandidatenstatus. Shqipëria ka bërë një hap afër, është shafuar më pranë dhënies së statusit të vendit kandidat. Mendoj se hapi më i rëndësishëm ka qenë kompromisi i arritur me 21 korrik për reformën në kushtetuese. Ky ka qenë një hap i rëndësishëm i cili natyrisht duhet të pasohet edhe më tej nga hapat të tjerë të rëndësishëm, por të mundësuar në një farë mënyrë dhënien e hapin e negociatave. Kjo reform e kodit zgjedhor nuk është pjesë e këtyre reformave kyçe të kërkuar, por natyrisht kjo ka rëndësinë e vet sepse ka rekomandime nga zgjedhjet e mëparshme që kanë ndodhur në Shqipëri, rekomandime nga OSBE-ja, të cilat duhet të implementohen natyrisht. Natyrisht që Austria, si një mbështetëse e madhe e Shqipërisë, është mjaft e interesuar që Shqipëria të mund të vendosë hapin tjetër. E natyrisht që ky hap tjetër është hapja e negociatave me Bashkimin Evropian. Jeni optimistë do ndodhë në vitin? Si optimistë që asë në decembër pas jemi. Vizitën e kryeministrit Edi Rama në Serbi, ambasadori austriak e komentoi si një hap pozitiv për Ballkanin, teksa tha se dronet në stadium janë fluturime që nuk i shërbejnë askujt. Prandaj dialogu është shumë i rëndësishëm, dhe mendoj se të dy kryeministrat si Rama ashtu dhe Vučić e kanë parë këtë dhe kanë identifikuar dialogun si një mjet mjaft i rëndësishëm në rajon. Ajo që ne nuk duam janë skandalet, janë dronet që fluturojnë nëpër stadiume. Ajo që duam janë takime, sidomos në fushën e ekonomisë, për shembull 300 kompani që u takuan Vučić në Nikšić së bashku nga ato dy vendet. Deklaratat ambasadori Sattler i bëri gjatë një takimi me bizneset fasone në zhvillimin e konferences së turizmit në Shkodër.